nuk kanë të mbaruar skandalet në sektorin e shëndetësisë. Këtë radhë, pasi shoferët e ambulancave të tre spitaleve kryesore në vend, QSUT, Spitali Ushtarak dhe Sanatoriumi, janë përballur me ulje të papritur të pagave të tyre, teksa në fakt prisnin rritje. Ne jemi 45 shoferë që punojmë në QSUT, Spitalin Ushtarak dhe Sanatoriumin, ndërkohë që prisnim një rritje të pagave sipas vendimit të fundit të qeverisë. Pagat tona janë ulur nga 150 deri në 250.000 lekë, madje po na kërcënojnë edhe me humbjen e punës. Shoferëve u është ulur me gati 250.000 lekë rroga. Të pasigurt për vendin e tyre të punës, shoferët e ambulancave nuk dinë kujt i drejtohen për këtë tallje që po u bëhet nga shteti.